Fjala për zonjën Anila Denaj, ministre Financave. Përshëndetje. I nderuar Zoti Kryetari i seancës, të nderuar deputet. Përpara se të prezantoj objektivat kryesore që mundson ky akt normativ i buxhetit 2018, si dhe elementët specifik të tij, Zoti më Berisha. lejoni të paraqes shkurtimisht zhvillimet kryesore makroekonomike. Më kontribuoni më të lartë ishin ai industrisë. Uluni koleg deputet poshtë, ulu poshtë. Ulu poshtë, sektori turizmit. ulu poshtë. Gjithashtu, edhe sektorët e Uluni poshtë, bujqësisë lutem. dhe të ndërtimit Ulu patën një poshtë, ide mos dhe më detyroj kontribut të marr masa tash po. Uluni poshtë. Nuk mund të lë pa përmendur eksportet e mallrave dhe shërbimeve që merriten 2 fishore prej 13.7. Po flas për qytetarët, jo për ju, më vjen keq. Kanë kontribuar dukshëm pozitivisht në performancën e përgjithshme. Po shikoj nga kamerat, jo nga ju. Vlen për të përmendur se edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin më të fundit të tij, të bërë publik para 2 ditësh, ka rishikuar për herë të dytë një rritje projeksione e saj, duke e çuar në nivelin 4.2%. Kryetari i Opozitës, Performanca ekonomike ka sjellë shumë zhvillime respekt për edhe në zonjën. tregun e punës. aq më tepër që është Sipas ministre për të statistikave të parë anketës së sorës së punës, dhe duhet të norma e respektohet papundësisë duartrokisje. ka krijuar trendin e saj rënës prej 3 mujonit të parë 2014. Kërkoje Po, të të vi, flas për kërkoje. qytetarët. Kërkoje të të vi. Ishe juaj. Me një reduktim për 1.3 pikë përqindje krahasuar me një vit të parë, ose me një reduktim të numrit personave të papunë rreth 17.2%. Ndërkohë, për grupmoshën 15 vjeç e sipër, norma e papunësisë për tremëjorin e tretë 2018 regjistroi nivelin prej 12.2%. Punësimi deri në tremëjorin e tretë të vitit 2018 u rrit me rreth 21.5 mijë të punësuar krahasuar me një vit më parë. Bazuar në statistikat e Bankës së Shqipërisë, bilanci i pagesave për periudhën janar-shtator shënoi përmirësim kundrejt të njëjtës periudhë, duke arritur në vlerën 97.6 milion euro. Komponenti më i rëndësishëm pozitiv ishte flukset hyrëse të investimeve të huaja direkte. Këto të fundit rezultuan një rritje prej 11.6% krahasuar me të njëjtën periudhë një vit më parë. Pavarësisht se projektet e mëdha energjetike kanë hyrë tashmë në fazën përfundimtare të ndërtimit, me një koeficient të lartë mund të them se investimet e huaja direkte arrin shifrën e 1 miliard euro për të tretin vit radhësi, një trend pozitiv që shpreh konsiderat në raport me klimën e biznesit në Shqipëri. Sigurisht, jo për ju vetëm, por edhe për qytetarët. Ndërkohë, inflacioni mesatar për vitin 2018 ka rezultuar në masën 1.8%, po aq sa dhe një vit më parë. Sa i takon zhvillimeve kryesore në financat publike, më lejoni të përmend. Të ardhurat totale në vitin 2018 patën një rritje prej 4.4% krahasuar me vitin 2017. Të ardhurat tatimore me gjithë efektet domethënëse negative që pati vlerësimi i kursit këmbimit, patën një rritje 5.2% kundrejt 2017-s. Shpenzimet, falë dhe rishikimeve të akteve normative përfshirë dhe këtë që po diskutojmë sot, patën një ekzekutim shumë të mirë. Shpenzimet totale në 2018 ishin 3.1% më të larta se sa një vit më parë dhe ato korrente 5.4%. Sigurisht, nga ana tjetër rezultuan kursimet konsiderueshme në zërat të ndryshëm të shpenzimeve, sidomos në shpenzimet korrente, shpenzimet për interesa, për personelin, shpenzime operative. Ajo çka është dhe më rëndësishme për financat publike si fundament kyç për stabilitetin makroekonomik dhe mbarvajtjen e ekonomisë në tërësi janë rezultatet e arritura për sa i përket konsolidimit fiskal. Konkretisht, deficiti i përgjithshëm fiskal ishte 1.6% e produktit të brendshëm bruto, i cili është deficiti më i ulët regjistruar pothuajse 3 dekadat e fundit në vend. Bilanca primare rezultoi me një suficit prej 0.6% e produktit të brendshëm bruto. Ndërkohë borxhi publik neto i zhveshur nga mjetet likuide të qeverisë rezultoi në 63.9% të produktit të brendshëm bruto me një reduktim prej 4.7% vetëm në arkun kohor të një viti.
Borxhi publik bruto në fund të 2018-s rezultoi në nivelin 67.2% të produktit të brendshëm bruto me një reduktim për pothuajse 3 pikë përqindje kundrejt 2017-s. Është sërish e rëndësishme theksoj se në raportin e saj të fundit edhe FMN konfirmon tashmë këtë shifër. Konkretisht në raportin e FMN-s vlerëson se borxhi publik total bruto pa përfshirë detyrimet e prapambetura për vitin 2018 është në nivelin 67.2% të produktit të brendshëm bruto, 1.7 pikë përqindje më i ullët se sa projekcioni respektiv i FMN-s i bërë në fund të misionit të nëntorit 2018. Rrjedhoi kjo i një deficiti më të ullët se sa parashikoi si dhe vlerësimit të kursit të këmbimit. FMN vlerëson se këto efekte pritet të jenë permanente, kështu që rrjedhimisht pritet të reduktojë nivelet e projektuara të borxhit përgjatë afatit kohor të mesëm. Ndërkohë, për të sqaruar më tej dhe sipas konceptit tjetër që përdor stafi i FMN-s mbi borxhin publik bruto, duke përfshirë dhe totalin detyrimeve të prapambetura, si të qeverisë qendrore dhe asaj lokale, stafi i FMN-s rivlerëson se borxhi publik sipas këtij përkufizimi është 68.6% i produktit të brendshëm bruto, duke rezultuar me një reduktim prej 3.3 pikë përqind vetëm gjatë vitit 2018, krahasuar me vitin 2017, i cili ishte 71.9%. Gjithashtu FMN shprehet me nota pozitive dhe për emetimin e suksesshëm të eurobondit të Shqipërisë për 500 milion euro në tetor të vitit 2018 me një maturitet 7 vjet dhe me terva të favorshme ekonomike. Duke përshëndetur progresin e deritanishëm, Bordi Ekzekutiv thekson se është e rëndësishme të përfundohet reforma gjyqësore në vazhdim dhe të forcohen përpjekjet kundër korrupsionit. Bordi theksoi nevojën për të reduktuar informalitetin, duke ruajtur një sistem tatimor të thjeshtë dhe të ndershëm, duke mbajtur përmirësime në mbledhjen e taksave dhe duke rritur cilësinë e shërbimeve publike. FMN mirëpriti ndryshimet e planifikuara në legjislacionin PPP për të rritur rolin e Ministrisë Financave si një lojtar në mbajtjen e kostos fiskale, si një hap i parë i dobishëm. Gjithashtu, do të jetë kritike për të siguruar vlerën për para përmes një procesi konkurrues të ofertimit për të gjitha projektet, duke ndaluar pranimin e propozimeve PPP të pakërkuara. Ne jemi duke punuar ngushësisht me institucionet ndërkombëtare, FMN, Bankë Botërore, BE, për konsolidimin e proceseve vendimarrëse dhe forcimin e njësisë së menaxhimit të investimeve publike në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Po vijoj me përshkrimin e objektiveve kryesorë që synon ky akt normativ. Është detyra ime, më vjen keq. Objektivi i parë i këtij akti normativ është sigurimi i një hapësire financiare shtesë për njësitë e veçqeverisjes vendore, përmes rritjes së tavanit të shpenzimeve të tyre me 3.4 miliard lekë. Kjo në përputhje me ecurinë pozitive të mbledhjes së të ardhurave vendore, të cilat në fakt për të gjithë vitin 2018 rezultuan me një tejkalim për rreth 3 miliard lekë. Kundrejt buxhetit fillestar 2018, performanca më e mirë ka qenë veçanërisht nga zërit e ardhurave nga taksat lokale. Zhvillim tjetër i pushtetit vendor gjatë vitit 2018, i reflektuar edhe në ndryshimet e këtij akti normativ, ka të bëjë me faktin se njësitë e veçqeverisjes vendore gjatë 2018-s kanë treguar përgjegjshmëri në menaxhimin e financave të tyre, duke shlyer detyrimet të prapambetura me një shumë prej 2.1 miliard lekë. Gjithashtu, disa nga njësitë e veçqeverisjes vendore kanë zbatuar projekte me financim të huaj, ku plani i tyre nuk ka qenë i parashikuar në buxhetin fillestar të vitit 2018. Po ashtu, njësitë e veçqeverisjes vendore kanë trashëguar fonde nga vitet e mëparshme, duke krijuar nga një vit në tjetrin një stok që ka arritur presion për të kryer shpenzime. Në këto kushte është e domosdoshme dhe krijimi i hapësirës fiskale për mbulimin me plan buxhetor të shpenzimeve me financim të huaj për pushtetin vendor në vlerën 1.3 miliard lekë. Objektiva dhe elemente të tjerë që mundson ky akt normativ. Të rrisë performansën e shpenzimeve kapitale përmes realokimit të fondeve mes projekteve të investimeve publike, me financim të brendshëm dhe të huaj, duke synuar zhvendosjen e burimeve nga projektet me ecuri të ngadaltë dhe ato jashtë skedulit të parashikuar, drejt atyre me performancë më të lartë disbursimi dhe punë të kryer. Të realizoj pastrimin e detyrimeve të prapambetura në sektorin e infrastrukturës, në përputhje me angazhimin e marrë dhe kundrejt FMN-s, se përmes rakordimit të fondeve të nevojshme për shlyerjen e rreth 2.2 miliard lekë për projekte në vijim. Të garantojnë mbulimin me fonde buxhetore për disa çështje parësore, konkretisht financimi i konvikteve të studentëve në Bashkinë e Tiranës në masën 300 milion lekë, financimi i stadiumit të Kukësit përmes grantit të sportit
në masën 200 milion lek, financimi investimit për kampusin universitar Durrës në masën 150 milion lek, financimi projektit të rekonstruksionit të teatrit të operës dhe baletit në masën 210 milion lek, financimi investimit të nevojshëm shtesë për spitalin e traumës në masën 470 milion lek, financimi projektit të Bankës Botërore për mirësimi i sistemit shëndetësisë në masën 500 milion lek, shlyerja e detyrimeve të prapambetura të disa institucioneve buxhetore për vendime gjyqësore, rritje e mbështetjes buxhetore me burime të huaja për energji në masën 1.2 miliard lek përmes allokimit të këtij fondi në programin mbështetje për qeverinë, për energjinë. Të mbuloj me financim detyrime për disa objekte të rëndësishme investimesh publike të tilla si ndërtimi i unasës së jashtme të Tiranës, loti i 3, pjesa e mbetur e punimeve në segmentin Lim-Pogradec, loti i 3 i aksit Librash-Qafstut, ndërtimi i aksit rrugor Skrapar-Përmet, shlyerje vendimeve gjyqësore për shpronësime, shlyerje detyrimeve për TVSH dhe kosto lokale në programe transporti rrugor dhe infrastruktura e ujitjes dhe kullimit në vlerën 542 milion lek. Në fund të fjalës sime të parë në këtë seancë plenare të Kuvendit të nderuar parlamentar duhet të theksoj angazhimin tim maksimal për të shtyrë përpara reformat e kësaj magjorance. Si udhëfysin më të mirë dhe të vetëm të vërtet në rrugën e zhvillimit. Ne do të vazhdojmë të jemi në krye të punës për të lehtësuar dhe shpejtuar ofrimin e shërbimeve cilësore dhe transparente për çdo tatim pagues. Do të sigurojmë gjithashtu për intensifikimin e punës kundër informalitetit, padrejtësisë në treg, pasi besoj se është një ndër shtyllat kryesore të konsolidimit ekonomik. Promovimit konkurrencës në treg të një shoqërie që po tenton të lërë para periudhën e tranzicionit dhe të ecë në terren të frytshëm. Do të intensifikojmë komunikimin me sipërmarrjen vendase dhe të huaj për të adresuar kërkesat e tyre në legjislacion dhe paketat e ardhshme fiskale me qëllim ofrimin e ambientit të rregullt dhe klimës optimale të biznesit. Dhe sigurisht, unë personalisht dhe institucionin të cilin unë drejtoj, do të vijojmë të jemi maksimalisht të angazhuar në konsolidimin e mëtejshëm të stabilitetit makroekonomik në Shqipëri, reduktimin e mëtejshëm të borxhit publik dhe ruajtjen e një balance pozitive primare si shtyllat kryesore që sigurojnë ambientin e domosdoshëm për vijimësim në një rritje ekonomike të lartë, të qëndrueshme dhe që gjeneron punësim. Ju falenderoj. Të lutem, kërkoja fjalën atje për procedurë dhe pastaj të japun për procedurë. Jo të vjesh